ishte momenti më I vështirë në karrierën e tij. Lirim Zendeli pati njoftuar se po largohet nga garat e Formulës 2. Garuesi nga Maqedonia e Veriut e rikthehet pas në kohë duke treguar për ndjesinë që pati në ato momente në një intervistë ekskluzive për Klan Kosova. Normal edhe kam kajt. Veç më rejt me thonë se s'kam kajt. Ajo I shkon besoj momenti më I keq në jetime. Arsyet financiare shtyen 22 vjeçarin që të shkëputët nga garat e shpejtësisë. Pi fillim të vitit nuk kemi qenë sigurt a do emrim ta kompletojmë buxhetin. Edhe kemi pas do premtime sponsorime që nuk kanë ardhur për fat keq. E largimi nga shtigjet e shpejta I Zendelit të zgjoi reagime në rrjete sociale. Tifozat kuqeze e nisën një fushat mbështetëse për Zendelin duke bërë thirrje për ndihmë. Iniciativa që ka fillu tifoza kuqezi më ka befasu. E kom postu edhe në Instagram edhe në Facebook njerë që I falemderoj gjithve se është kjo mep një mbështetje moral. Garuesi I lindur në Gjermani tregon shumën që ati I duhet për një stinor në Formula 2. Ato ekipat që janë top ekipat që mundesh edhe me garu për kampionatin, fitosh gara në Formula 2, dikun të 2.5 milion vitin. Por cilat janë gjasat që ai të garoj në Formulën 2 vitin e arshëm? Nuk duket që kam shansë me siguru një pozit në Formula 2 për vitin e arshëm. Jemi shumë lark nga buxheti që na duhet. Ndryshe, udhëtimi I Lirim Zendelit në sportet e shpejtësisë nisi në Formula 4, më pas e sfidoi vetën në Formula 3 ku pati rezultate pozitive, kurse arritjen më të madhe e pati kur kaloi në Formula 2.